Tani është koha që të bashkë bisedojmë me të ftuarën time të roa dhe se dita grave është sot edhe vetëm gra si gjithmonë. Po kalojmë nga një sukses në sukses tjetër, le të themi në fushë tjetër, ndoshta pak më mirë. Me mua këtu afër është Adelina Paloja, soprano e që do të flasim pikrisht për muzikën. Adeli, mirë se jete. Mirë se gjeta, dhurata, faleminderit. Me sukses. Po shpresoj që e mirë me sukses. Gjithsesi, me shëndet ndoshta më fort. Faleminderit. Mirë, me shëndet. Qysh po të shkojnë këto ditë vere? Po mirë, mirë, me angazhime, natyrisht puna nuk po ndalet, po i ndava pak disa dit dhe mbrëm u ktheva pak për një largimi kështu të shkurtër. Pikrisht, suksesi fundit ka qenë në Filharmoninë e Kosovës që u përmbyll do të thotë koncerti së fundmi, që shkoj, si u ndjeve? Ka qenë vërtet diçka kështu... është dashtë me qena ty prezent, do të thëtë për me shiju gjithat më atmosferë e cila vërtet si dha, si që po më pëlqen me i thonë në gjyra Prishtinës. Ka qenë një organizim, ka qenë një mbi 280 artist në skenë. Gjithashtu edhe publiku i cilin ka qenë aty praneshëm, logaritët ke qenë diku te mbi 2500, ashtu sepse kanë qenë 2000 ulës plus të tjera që kanë qenë në shkallë. Që kanë qenë ndrumë në kom. E në kom, e kështu me ratë, por vërtet ka qenë një knatësi arzakonshme, për këtë natyrisht meritat kryesori shkojnë menaxhmentit Filharmonis, pastaj drejtori zotit Bakja Ashari, menaxheri Dardan Selimaj, dirigenti Toshio Janagisava, solistët në skenë, Arta, zotit Gjemel, Regjepi, Safeti. Një numër të do të tatë me të cilët... Që mundet edhe me haru, dikon që besa. Po friksohme dhe pi haroj, po në anën tjetër, po kam dëshirë pikrish me i përmend për shkak të gjithë angazhimi që e kam dhënë dhe gjithë po kam dëshirë dhe ta që në një farë mënyre t'i potencoj këta të cilët punojnë. Jeni mbledhë të gjithë bashkë, le të themi, forcat për me e realizu një vepër madhështore si Karmina Burana. Vërtit madhështore, dhurat. Vërtit madhështore është i arzakonshme. Kjo faktikisht për herë të parë pëndodh në Prishtinë, jo si koncert kështu të themi në shesh, por si organizim për të cilë një vepër maestrale, po e them, gjithmonë si që është Karmina Burana, sepse ajo kërkon një numër të madhë të personave cilët janë, do të thëtë, në skenë, edhe është kështu shumë delikate, me gjithë tekstin që e ka, me muzikën e bukur, do të thënë, është thjeshtë kryevepër. Për ty, personalisht, a ka pas në doj moment kur ke të shdritë zemra, le themi, ashtu, a ke pas momentin kur ke thonë, oh, qka tash? Të them të drejtën, se një vepër e tjilë për besoj që ka edhe emocionet tjera, apo jo? Ka emocionet tjera, por për e them në shargonin për polor, kur t'ja krynë hizmetin edhe punën, në drejtim, natyrisht do të thotë se nuk i ki ato emocionet negative, por gjithë shka që ka po mblidhët për Karmina Buranën ta që po reflektoj, gjithë shka ka qenë te për pozitive, do të thotë, ta aspektin. Ta mam një andër. E cila, du të thotë, në skenë i kemi pas ato pjesët, për shkakun ka këndu kori, pas taj pjesa orkestrale, pas taj pjesa e solistëve, disi me ziprit tja kur më vindë të rada me këndu. A din se kështu ndo njëherë, du të thotë, rralë mundet me ndodhë që ti mundesh me pas, du të thotë, pas siguri, por në këtë rast, vërtet, me ziprit shkakun më vindë të rada për me interpretu pjesën, e cila kulmoj, dhe më vjen mirë që edhe publiku i praneshëm e kanë shiju tepër dhe ma kanë kërku bilet si sekuencë cilën fatkeqësisht ende nuk e kam kështu, nuk e kam video incizimin, por ma kanë kërku pikërisht këto dolqisime edhe e cila është tepër delikate, sepse për një moment dojlet gjithë shka dhe është vetëm vokali e më skejmë pa korë, pa orkestrë, pa asgjë tjetër dhe të të natë aspektin, vjen shprejë edhe kulman me tingujt ekstern të lartë, të cilët një shtria është një arrit në pianisimo, atë e kam aspiru edhe natyrisht po besoj që e kam arrit me që ma kanë kërku edhe ma kanë kështu potencu shumë nga masa që kanë qenë. Pa dyshim që vërtit me qenë në djenë edhe ekranaria le temi me qenë se është konsideru si koncertin dhe është ta mëjë rëndësishëm i Filharmonisë, apo jo? E pikrisht, për herë të parë mund e me thonë do të thë që
ka qenë jo vetëm kori i Filharmonisë, por kanë marrë pjesë edhe dy kore, koret e fakulteteve tona, pikrish për me forcu me një farë mënyre dhe për mja dhona atë madhështin, theme edhe të vokali që i nevojitët Carmina Buranës, por edhe skenike është dukë. Ma ndi edhe mrekullushëm bukur do të thotë, edhe vërtet ka qenë projekti, mund të them lirisht, më i madhi Filharmonisë së Kosovës në këto 22 vite, që fatkeqësisht 20 vjetori nuk arritëm me e festu siç i kishte hi e këtë institucioni pikrisht për shkak të rrethanave pandemike që kanë qenë. Por besoj e shlejtëm borxhen pikrisht me këtë realizim që e kishim tani. Pikrisht. Ditave të hënë, zakonisht flasim vetëm për suksesin e grave në këtë rast, dhe ti përveç dhe të soprano, soliste, e gjitha këto që je zërin push, ki thojnë kështo me gjuhën e popullit, një kësisht je dhe profesoresh. Po, kjo është profesionin cilin në fakt e ushtroj dhe kam me shumë për zamër, theme. Unë kam fillu t'jem pedagoge shumë herët, në fakt, Filharmonitë Kosovës jam angazhu si 18-19 vjeqare, po sa po kam diplomu në fakultet si 21 vjeqare, pas taj kam fillu me njëherë në sistemin arsimor, kështë të temi me u angazhu. E kam dohtë kjetë të me grupë mosha të ndryshme, diri sa kur tani hy në vitin e 5, vetë si që jam ligjeruse univerzitare në Universitetin e Prishtinës dhe në Universitetin e Pejës, dhe kjo më përmbush shumë, sepse vërtet kam dëshirë që gjithë atë përvojën time edhe gjithë shka do të thotë shka unë kam dërtu me kalimin e viteve me një farë mënyre me e bartë, me shumë dashuri, tek artistët të anë të ri, të cilët vërtet i kemi të mrekullushëm, unë dhe. Tregom tash studentët, kur të shohin në skenë, cilat janë disa nga komentet e studentëve prapa skena, le themi pasi që të përfundon një performance. O, sa knatësi, se nuk shuhëm kështu që flasën vetën e parë dhe nuk mund t'i them dhe shta kështu me saktësi fjallës si qka, por vërtet fjallë shpirti, vërtet fjallë falënderimi pas taj në anën tjetër, edhe me një farë mënyre, për shambull, ishte shumë interesant, profesoresh, kur na ke folë për këta, ta është ndëgjoj shumë ty duke e bo në skenë të njëjtën, e është e pa përshkru shmaq, më tepër në këtë rast, kur edhe me Korin e Pesë edhe me Korin e Prishtinës, në rastisit jemi në këtë projekt, të thëtë, dhe e ndija atë energji, edhe kur këndoja edhe ato, të thëtë, pas taj e prapa skenat, pas koncertet, ka qenë fantastike, sëpse në artë, ne edhe lidhemi shumë emocionalisht me studentët, po sa qërisht unë që shkoj gjithmonë pas emocionit, dhe të thëtë, si artiste, dhe jam shumë kështu tip sentimentali, emocionali, gjitha të ato. E ndjej, po, edhe e ndjej ke emocionin. Këte e ndjeja edhe nga studentët e mi, për cilët kam shumë dashuri, për nuk anën tjetër jam edhe kërkuse pas taj, kur vjen momente, sepse kujtoj që është për të mirën e tyre edhe të ke fundit detyra jonë si pedagogë edhe si shoqëri është me nxjerr individ të dobishëm. Edhe ma të mirën prej ati që të ka besu lirëtimi punën këtë rast për me mësu. E bashkë. Mirë, nëse e këshim prej pak këtë punën e paragjykimeve a kara, se kur të kanë thonë pse muzikën klasike, pse s'ke zgjedhë një muzikë tjetër, lirëtimi një zhëndër tjetër. Naturisht të po, naturisht të po, bilez kjo nuk është ndalë, kja komat, ti... Kja të po? Që thonë... Se spendronë pak. Po, rimendoje, gjithë kjo puna është profitabile, të tjera, zëpse, di me njoj mentalitetin e shoqërisë tonë. Unë kur kam fillu, në fakt, në fillimet e mija, unë kam fillu me muzikën klasike, që është primoshës 6 vjeqare, kam qenë një pianiste shumë interesume në atë dhe me studiu mirë instrumentin e kretë këto, por pastaj ka shkolla e mesme, dikun si 14 vjeqe, pa ta fillu, ka pak me prejke dhe kënej muzikën tjetër, isha finaliste në jetët e sëpram, të saso kohë që ka qenë shumë e ndjekon, edhe, po, nuk ishte, do të thëtë, ajo se që kam flente shpirti, edhe që më dukej më kërkuse, edhe do të thëtë më lente hapsirë, unë me nëzirë privet vetës muzikalitet, më të shprejhë, unë e virtuositet, gjithë shka tjetër, se unë qka unë kam studiu për këto gati 27 vite që vetë se po mirë me muzikë, se i tregova dhe moshën, do të thëtë, aty më ka flejt shpirti, edhe aty kam dashtë me edhe në kontributin tem, edhe nuk
jam mendu edhe nuk jam sfidu në asnjë moment, do të thot. Asnjëherë të vetme, nuk jam kundër zhandreve tjera, mos të kesh kuptohem, më pëlqejnë shumë, atje dhe i ndëgjoj, sepse mendoj që ka muzikëtar të mirë dhe artist të mirë në çdo zhandër, por mendoj që në ato pjesë ka pas tjerë që kanë mujtë me dhonë kontributin, do shtalë ma mirë se unë e këto e kam gjetë vetë vete. Nuk dja e vjen me t'abo pytjen ma se qka, për ty qka është muzika klasike, se për mduko që veç e përmbledhe me një fjallë tjetër. Është pjesë integruse imja. Edhe jo vetë muzika, por muzika në përgjithësi. Organi, dhe më thonë, bashkë organike, shumë bukur e definove, dhe më thonë, ajo me mu është rritë, edhe unë jam rritë me muzikën, dhe më thonë, unë se Adelin nuk e di se si do të kisha me qenë ndryshe, ndoshtë ta mështë të kisha njuhë muzikën klasike, kisha mujtë në ndonje pjesë tjetër, dhe të thëtë me kështu zhëndrë të tjera, ndoshta jo, por këtu më ka flajtë shpirti më tepër, dhe qëfar dhe muzike, unë ndëgjaj gjitha lojtë e zhëndrëve muzikore, dhe të thëtë, dhe kjo me një farë mënyre më kompletan, edhe në qovë se nuk isha këndu, prap isha knaqë, edhe prap knaqëm kur ndëgjaj artist mirëfelt të gjitha zhëndrëve, mund të themë. Ne si femna kemi shumë sfida, ndoshta sfida të cilat i përbalojmë ose i te kalojmë pak ma fështirë se gjinia mashkullore, le temi. Ta shpadasht me i ullë shumë poshte. Duhet pa tjetër me i diskutu edhe këto. Për ty cila mbetet sfida ma e madhe që e ke te kalu, le temi edhe je këtu ku jesat? E di se unë mendoj që duhet me qenë... Femna e kompletume në disa sfera, dhe me njoftë vlerat e veta. Mos të t'ingloj shumë feministe. T'ingloj sa dush, sa dush dita grave. Mos të t'ingloj shumë, po unë kështu do të të mendoj që nuk i shok të paparazit. Paparazit mendoj që femna vetë vetës ja kryon këto bariera, dhe mendoj që mungon në shoqërinë tonë ndihme sa femra për femrën, edhe ma ndi e stopojmë punën e njëna tjetërës, do të tëtë, me një farë mënyre, jo vetëm në artë, po në gjithë shka tjetër. Në shoqërinë tonë, mendoj që mirë është gjindë femra, diri sa nuk o artë, do të puna të themi për pozitat menageriale, drejtuse, e kretë këto. Aty ma ndi ka pas kështu paparazi të themi, dhe ndo njëherë mendoj që femra du të vetë vetës mja tregu rrugën, se ka du të me shku dhe me pas një piksynem. E them gjithmonë që ufse ti mundesh me imaginu, mundesh edhe me e realizu. E tash, qka du të me qenë? Du të me qenë atyrisht për kraja e familjeve. E këtu kalujem të mbështetja, kush është mbështetja jute ma e madhe në këtë rast? Unë e them gjdo herë kështu, vilin nga njerë po më duke që dhe po përsëritem, po nuk është asë një herë te për të mendoj me thonë, se unë pa familjen nuk e di se si do të kisha mujtë me bu. Jam kështu tip e cila do të thët e kisha do shta dhe vetë vetën për krami një farë mënyre, po për shambull nuk e di se une kam jetu në obilesh, nuk e di edhe aty a do të kishte mujtë mësusja, apo dikush më gjithë talentën, në qose nuk do të kishte qenë babi dhe me më quqë gjithë ditë në shkollë muzikës edhe me më pritë edhe me madhonë bështetjen, pastaj mame e cila shumë shpeshë të themë, ka njëherë më kelonë këto punë tjera, kërka, të më thonë shko, ushtro. Pa jo gjithë thonë nga, kur e shetë nevojshme, e gjenë vetë. E djenë prindje, mundu këtë që prindje e ndjenë, e ndjenë ku duhet me vepru. E vetë, dhe më thonë, e të tjirë, dhe thotë kjo, por ju në gjitha raset fatë, këtë seshtë mundet me qenë dimesa e familjes, dhe në këto raset do të mu mundu, ose me i bindë, për me të përkranë pasionin të ndë dhe një talent të cilin të je e bekume, ose me qenë, dhe të thotë, femna mire përgaditën, edhe e fort në qëllimet e veta dhe në fond dhe nëse nuk e të pranojnë, dhe të thotë, për fillim, dikur të pranojnë, kur e shojnë që ato që po e bën mire dhe po ki sukses dhe po ki arritje dhe gjithë shka tjetër. Por, këshila ime, pa dashë më t'inglu kështë, dhe të thotë, po du me e thonë, është që
mu mundu me ndje këndrën, mu mundu më bas sfidave me i të i kalu, dhe mu mundu femna femnën me e përkra, dhe jo me mu mundu... Me ullë poshtë, po, mundu me ullë poshtë. E, pikrish dhe të të që kjo, po më duke që në shoqërinë tonë duhet shumë edhe femna femnën me ndihmu, me përkra moralisht, spaku, sepse ndihma moralisht shumë shpesh është ajo... që të nevojitet mas shumëti edhe që të përmbush edhe gjithatë ndë njëherë, e them, unë ju them edhe studentve me qëra fjalla, qëka të bën ty pedagog të mirë? Jo gjithëherë të bën pedagog të mirë, vetëm bazat e thellat shkencës muzikore, krejto me i prek, a jo po se po, për ti ndë njëherë dosh me punu në tjera plane, në pas tjera rezultate edhe synime që ti ki qka është, më mundu me nëzirë një individ shëndosh, më mundu me nëzirë matë mirën për i dikut, më mundu ti me qenë pikëthese, ndoshta dika nuk e inspiron për muzikë, sa jenë kontakt me to, po inspiron me një fjallë të ndën, që aj me te i kalu frikën e vetë, në aspektin psikologjik, dhe të që me te i kalu një frikë të vetën, edhe me u paracitë. Shumë shpesh e them frikat paracitërit në publik, është e mbjellur fatkesish për sistemit keq edukativ që e kemi, kur të tullo, nuk e dite, nuk e bo, a kupton, gabemi shte, kretë këto, ajo në një farë mënyre në ndërvedijën e fëmijës, kryon edhe ndikon për afat gjatë, dhe ma ndiaj, ka frikë me marë fjale në të tjera rastet, dhe të thëtë dhe a i rritet me qatë frikë, ma ndiaj, kur i bëndë vjetë atashtë dhe ma i madhe dhe ma keq, mundem dështa që shëtë e mina në jargonin popullor, po bona hore, kështu e me ra, po jo, do të me marë guximin, dhe e kemi një za, një za për cilin unë e kom, dështa për me këndu, po dikush tjetër e ka për një mesaj tjetër, për një fjallë të mirë, për me arrit diçka, e i za dohet me undëgju, dhe të tëtë. Edhe nuk ka pun të keqe, se cili e të gjithë rrugën e vetë, e të tjera të tjera, mu më blenë shumë për shtype naturisht, është sistemi finlandezi, arsimimet, pas të eshtë një Japoni, që gjithë shka është në perfekcion, ku them, ata bilis e kanë edhe këtë shprejhje në që nuk i thonë shambu pastrus, po i thonë ingjenier i pastërtis, ose që ka thonë, dhe thotë Shakespeare ti, e bën e punën aqë mirë, sa kur të kalonë me thonë që to e ka bo filane, kjo rrug ka shëndrit për i ti, dhe thotë gjdo punë që kryet me ndërshmëri edhe mirë, arin me ndryshu jetën tonë edhe me pas impact pozitiv. Pikrisht, pikrisht. Kjo është një pej mesajëve që ka mungu le themi deri tash në emisioni 410, zakonisht mesajë le themi në përgjithsi që ja, për pegrave është në bështetja e burit, ose e bashkëshortit, ose le themi e prinderve të gjinis ma shkollore, në këtë ras babës. Ti e the shumë mirë që duhet të ndihmojmë edhe femra femnën, sepse në fund të ditës që ajo përkraja morale është ndoshta që kontribuon ma shumë në drejtimin e dikujt, le të themi, ose për të zgjedh një profesion, ose pse jo, për të vazhdu diçka të re në jetën e tyre. Kështu që nuk po të lypi me sa tjetër, se po mdokët që përmbyllë e përmbyllë edhe të mbledhë shumë. Jo, faleminderit që të mund them me mujtë me gjërat vogla, arjen gjërat e mdha. Ndo njëherë, une, ndështatë njëtën time, kam pasë për thorat, ndështatë që nuk e din, e që në ndo një moment, nga njëherë, kër i kom taku, ju më numja u shprej dhe falendirimin, se ka qenë një moment që me një fjallë thjesht më ka bo me reflektu, për shambu, dhe më thonë. E do të me gjithë forcen të vetë vetja. Se po t'inglojnë dhe shtak shtu t'epër, nuk po du me t'inglu shumë dhe si përfaqësore. Sot është dita atilë, sot është dita atilë. Nuk po du me t'inglu, po vërtet, mos me pritë nga të tjerët. Natyrisht është shumë e do më zdoshme për kraja e burit, e babës, e nanës, e motrës e familjes e gjithve, por është e kodë në gjusë e ti nuk e ke të vetë vetja, do të tëtë. Që të dush me unis, edhe ma ndi, pri qasaj ti mu mundu edhe të tjertë me që jenë të knaqen edhe me e po rrethin ku ti je ma të dobishëm. Ishte knaqësime të pasë në studio, të falinderoj shumë për gjitha fjallët edhe të uroj shumë suksese, edhse jo edhe koncerte, halamat në bëja se kyfën. Falem deri, Dural, po më vjenë mirë shumë, të kam për cjellë, në ndërko, ti e njën nga të ufernat e fuqishme që ne i po flasim, andaj suksese, gjithë të mirë edhe në karjerën e në jetën të antë personale. Falim dire.